Opozita shqiptare ka reaguar për hapat e mëtejshëm që duhet të ndërmarrin aktorët rreth procesit të zhbllokimit politik. Aleanca për shqiptarët vlerëson që edhe nëse arrihet konsensusi i nevojshëm i gjithë spektrit politik pas ndryshimeve kushtetuese, vendi menjëherë duhet të shkojë në zgjedhje të parakoshme parlamentare. Procesi të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare duhet t'i paraprijë modeli qeverisje sipas marrëveshjes së përgjinës, edhe atë së bashkull me pastrimin e listave zgjedhore nga votuesit fiktiv. Përfundimin e debatit për ndryshimin e kodit zgjedhor, si dhe implementimin e modelit zgjedhor proporcional me lista të hapura. Ndërkaq Lëvizja Besa vlerëson se përgjegjësia politike për interesat e larta shtetërore i takon përbërjes aktuale parlamentare për t'i dhënë shans hapjes ndryshimeve kushtetuese. Ne konsiderojmë se është moment historik që nëse hapet çështja e ndryshimeve kushtetuese, Lëvizja Besa do të japë propozime konkrete dhe koncize që kanë të bëjnë me avancimin e të drejtave kushtetuese të shqiptarëve në Maqedoni si populli dytë më i madh në vend. Ndërsa lidhur me koalicionimin e mundshëm mes partive nëse vendi shkon në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, Lëvizja Besa dhe Aleanca për Shqiptarët janë kategorikisht kundër koalicionimit parazgjedhor me LSDM-n. Kjo për shkak se sipas tyre, çdo koalicionim me LSDM-n pa u rrumbullaksuar të drejtat kushtetuese të shqiptarëve si popull i barabartë në Maqedoni do të ishte në dëm të interesave të shqiptarëve.